Manipulim. Ja, Skënderaj the ku po pyet njeri. Ku kanë Skënderaj? Kjo është manipulim. Ku ka qenë? Po tash Aty kush është qendër Skënderajt? Po është Adem Jashari. Po unë e di që qendër Skënderajt Adem Jashari. Je tu fol total gabim një diskurs qysh qysh janë fitu 51% votave. Pikërisht me këtë gjuhë janë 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 fitu. Ti një gabim, gabim, gabim. Armatimit që ka ka ndodh për FSK-n, për ushtrinë tonë. Po dhe plot sot dush, dush, dush. Ti po veç veç sot dush, sot dush. E ki dinarin e Serbisë, ata ka jek. I ka të Serbisë. Edhe me ku marrë në shtëpi. I ka këtë terminal ka bashkë të trupës. Po, dëgjoj. E ki veç pi pagun qira. Postën e Serbisë. E ki pagun qira. Qira pagun se Po, jo, prona mund të mos jetë. Mos pari, mos pari nderum. Po, po. Është një Kështu mendësi. funksionon, Zani kështu funksionon gjithmonë. Është një mendësi interesante S'është arsye që kjo. këtë autoritet sistemet me mendësi pak autoritare, kur dojnë me e kamuflu dështimin e vet, gjithçka e lidhin ka komponenta e sigurisë, që njerëzit Njëjta ka bërë Ibrahim Rugova. Njëjta ka bërë Hashim Thaçi. 27 rrugë ilegale ke ka arrit me ka arrit shumë mirë, Komponenta edhe me e arrit shumë mirë, sigurisë me ndërtu narrativën Në që kohën kur me po rëndësi jetojmë është siguria, komponenta më e rëndësi se jeta më e jonë, rëndësishme. është më e rëndë. Që shën veri dokumenta paralele. Dëgjoj. Edhe ajo tjetra që u tha. Sot, në katër komunat veriore, Zani, e ke Këto pas s'kemi betimin çka e deputet e asamblestëve, kryetarin e kuvendit, kryetarin, po mendoj kryesuesin e kuvendit, kryetarin e komunës, e ke pas betimin që e kanë bërë me simbole shtetërore. A ka ndodhur ndonjëherë Ja, ja, kjo? ja, gabim. Unë drejt, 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 Kush e ka po, kush e ka mundsu që aton? Qysh Kur kush ka për mundsu? herë të parë kryetarët i kanë bërë betimin në asamble komunale? Kur e kanë për bërë? herë të parë gjykatësat, prokurorët e kanë nënshkru kontratën me Republikën e Kosovës? Kur? Kur e kanë nënshkruar? Kur? Unë nuk Kur e i di, kanë ata nënshkruar kontratën me kanë Republikën e operu- Kosovës? Dëgjoj, kanë operu si.